Por, ju e përmendët pak në Bosnia dhe mund të kuptohet pasi e ka shtruar deri diku rrugën me atë farsatu si që ndërkombëtarët e kanë lënë ashtu ambigue me Republikën Serbska në përkëmb. Por në Kosovë, çfar do kërkonte Putin? Dhe gjitha kjo në tryezën e diplomacisë, pasi ndryshe ne e dim se çfar kërkon Serbia. Pra, si do e përligjte edhe vetë Serbia një sulm në Kosovë, si pas josh? Në mendoj që asnjëherë Vučić nuk do të merret në kuptim të bëjë një invadim them konvencional të ndërhyjes në Kosovë, duke menduar që ndërhyjnë, nga se e dinë që me këtë do të ndeshet, a e ka përjetuar një kapitulim pra në qershor të vitit 99, kur ka nënshku kapitulimin Serbia, pas gjitha tyre seri bombardimeve, edhe shkatrimeve edhe të infrastrukturës luftarake, po infrastrukturës tjetër. Mendoj që nuk të tyja se avanture, por do të vartoj me shfrytëzimin e pra luftës hibride, duke mundua që të infiltroj forca pra sigurisht ajo e Milan pra Radojçićit me 24 shtator, edhe pra prioritetin që të shpus Republika Srpska nga Bosna e Hercegovina, edhe duke e pru për autit e kry bashkin ndërkomtare, por mendoj që kjo nuk do të përfundon me kas, nga se do të kjetë reagim të ashpër të komitetit etnitetit Boshnjak, por edhe ati Kroat, nga se ka shumë qështit kryra në aspektin e marveshës Dejtonit, në rrasë se ajo shkutët edhe eventualisht të tenton të bashkandit e Serbisë. Për këtë arsye, me ndërëj që kjo tentativë nuk i drejtohet të them në formë indirekte e Kosovës, a në kupton Bosnë e Hercegovinë si prioritet, ndërsa Kosovën e ka vetëm si jo për ndërhyrje konvencionale ushtarake, por mundësin që të infiltroj grupe terroriste edhe pra një luftë hibride them me forca separatiste apo them para ushtarake, sigur që dikur Rusia zhvillonte në disa vende të ish bashkimit të Republikës Socialiste Sovjetike, ndërto dhe Ukrainën para luftës së fundit. Ja, kuptoj. Ju nditarin e Kosovës thatë se në fakt janë vetëm fluska politike të Vučićit për konsum të brëndshëm, por gjithsesi në veshët e ndërkombëtarëve a bie ndonjë kumban alarmi apo ndoshta le ta themi troçë dhe ndërkombëtarët, ose janë të lodhur ose e duan edhe ata një konflikt pasi ja din fushin diplomacisë së tyre tashmë që s'po çon askund apo ne e kemi gabim. Po mendoj që fatkesisht duke luajtur jo është një formë, jo që ka qenë i pargdhelur Vučići, por një formë me domos në aspektin e edhe integrimi evropian, edhe çështjen që ta mbajnë larg Rusisë, ju kanë bërë disa them lëshime duke në bazën e neutralitetit. Ajo kinse ka qenë në paktin në kuadër të partneritetit për pas kuadër të NATO-s, po e pa interesum të ndërsohet në NATO, mirë po ajo është armatuar gjithandej me pajisje, armatim edhe nga Rusia, Kina, Irani, po edhe ka të kalue ato dhonë kriteret për cilë ato përcaktuar kriteret e Vienës që përcaktuar kaz gjithë kapacitetit që farë i ka edhe teritoriale edhe njerëzore, kështu që e ka bon një debalans në rajon në duke kalua si fluqi që rezikon sigurin e shteteve për rrethë në rrasë të parë Kosovës, Bosnë e Hercegovinës, po një kosisht edhe vendet tira më të vogla si kushion edhe Macedonia dhe Mali i Zi. Për këtë arsye, mendoj që gjithë kjo tolerancë i është bo Vučićit, duke e logaritu se ajo është vendimtar për mundësin që të largoj nga Rusia, edhe që bëjnë ndryshimet e duhura për integrim bashkimin Europian, duke mos e lejuar që ajo të rëshqas ka ajo. Mi po Vučići me mjeshtri ka përdor këtë neutralitet, edhe ka përgjithë ato që ka janë favorit e ti, pra edhe nga pjesa e NATO-s, gjësishë edhe integrimin bashkimin Europian, edhe për krave tjera financiare dhe ekonomike që i janë dhënë, por gjdohere nën udhrat e Vučićit
e Putinit. Për këtë arsye, mendoj që bashkësia ndërkombëtare dhe leadership i saj duhet më në fund të përcaktohet që ose të ta në fund ti të rrihet vërejtja përfundimisht përcaktimi ose sigur ai që thot ose me ne ose me Kosovën sikur tash kërcënimi si vije, edhe kjo retorik duhet të shkon nga drejtim ose të tërhiqet nga urdhrat e Putinit, pra zëherë a e ljun një faroli nga se nuk jo në shqiptua sankcionet sigur që gjithë bota demokratike në dojë Rusis, pra ajo që ka i konvenon Sërbis, ndërsa një form e gjykoj invadimin Rusis duke pretenduar se edhe Kosovë, një reciprocitet mes Sërbis e Kosovës edhe Rusis dhe Ukrajinës nga se ka të bëjmë integritetin teritorial, kinëse edhe të Ukrajinës më një kësishtë atë Kosovës në kuadrë Sërbis ja ta a i eshe. Për këtë arsye, a i zgjedhë zdoja një sistem të favoreve dhe ato i shfryzon njërë shumë dinake. Mendoj që bashkim Europiana, për leadership i saj, të mos politika e jashtme, ka dështuën raport me gjithasaj që është toleruë në këtë kohë, që a i ka shfryzuën në sistemin apo bazën e neutralitetit. Tane a i është hapur, është i vendosën si aliat i përkushtuar i Rusis, edhe tash i inkurajuar me fitoren e madhe Putinit në zgjedhjet e fundit. Mendoj që gjithë kjo duhet të merë një kaje përfundimtare, edhe ajo që ka u thënë nga eurodeputeti Gjerman është mase e sakt. Duhet të tërheqet vërejtja e fundit, nga se ajo mundet shumë letë të destabilizoj Balkanin në momentin më kritik, pra kur gjithë orientimi shkonë, së mos pas takimit që mbajt në bazën ajrore në Gjermani, ku ishte edhe Ministri i Mbrojtjes të Bashkuarat Amerikës, zoti Lord Austin, edhe kur duhet përkraja vendimtare për të mbrojtur Ukrajinën nga pushtimi rusë.